Po dhe, qëto? Po, po nuk po du të keqkuptohet, nuk du të kalohet. S'ka më keqkuptim, moj, po s'ka keqkuptim, moj, këtu. Çfarë keqkuptimi këtu, vëlla? A e më tu merë vesh na? Po. Krysani. S'ka keqkuptim. Mirë, vetëm mos të kalo. Qa me te, qa e qunë ti të kalim? Këto që po thohet këtu deri tani. Buza, është buza? A e se ki monë me më puth, me qa me bo? Po, po të nguci që të se si dalë për këtu jo. Okej. Po, ti ve kom me të nguca pet. A një qatë ndodhë nëse unë ta bëj që është jashtë? A i dhosha? Po. Ha, që rënë? Që se rënë, e pse rënë, moj? Po. Po jo të rrajt, moj. Pse? Po jo të rrajt. Pse, po për qa duhet me rrejt të kjo gjëja, për shembull? Qa fitoj se të gënjeva? Ore, po të shoh ti, unë di, ti s'do me gabu. Ore, ti mund nxjerrësh nga goja qa të duash, se çdo gjë varet nga përgjigjja ime, po unë po të them që po, nuk po du me gabu. Po, ne, po të shoh si, valla, po. E di që s'do me gabu, po, po tutesh me bo hapin. Qa hapin, Po prit, me bo hapin, me i mu nguc me mu, me fol me mu, se tutesh që shkon apet ku je kon. Jo, nuk shkoj ku jam kon, aty e di që nuk shkoj, harroje, s'ta jap kurrë të kënaqësi. Po ti, as ti s'ma kep mua, s'unë ty, po vetë energjia që është të na kap njëri tjetrin. Po pra, po, shumë bukur. Po tutesh që njëjtë ko me të ndodhë. Jo. Po, jo. Po, jo, se po mirë, okej, merr edhe këtë parasysh, po përpos kësaj, thjesht mos me ngatru më këtë marrëdhënien. Mos me ngatru më, mos me bë lëmsh. Po s'ka ngatresë, më.